vendit. Duken buzëqeshur kështu. Po nuk kanë arsye pse të mos jenë buzëqeshur për shkak që tashmë i kanë edhe mandatet edhe numrat i kanë edhe sot edhe për ta, po edhe në përgjithësi është një proces një ditë më i lehtë. Unë e përmena dhe më herët betejë vërtet politike mes pozitës në këtë rast lëvizjeve vendosje dhe opozitës, Partisë Demokratike dhe partive tjera opozitore do të jetë tek çështja e presidentit ose presidentës së vendit, sepse aty duhen vota jashtë domenit grupit parlamentar të lëvizjeve vendosje dhe jashtë komuniteteve, kështu që presim qa do ndodh pastaj, ti marrim gjërat shtruar një nga një, hap pas hapi. Sepse ende nuk po e dim a do të formohet edhe qeveria e sonte për të, por ne në fakt kemi të drejtë të diskutojmë. Desha të pyes nga kabineti i propozuar, rikujtoj në votimin e mandatarit Kurti për kryeministër, ai kishte prezantuar një kabinet cilët në fakt kësaj radhe ka thënë që do të ketë disa ndryshime, disa do të jenë, disa do të jenë të tjerë, cilët prej tyre do doje të shije në ekzekutiv. Është përmendur që natyrisht do ketë ca ndryshime nga propozimi herës kalume. Për mua personalisht ata ministra ose ministre që nuk kanë treguar ose reflektuar rezultat dhe progres gjatë mandatit e kaluar 4 vjeçar, ata nuk duhet të jenë të propozuarit e mandatarit për kryeministër zotit Kurti, por mbetet të shihet si janë mendimet e tij politike, se si ai ka vlerësu ta quaj ashtu vartisit e tij edhe çka ajo do të reflektohet në propozimet që do t'i kemi sot. Duhet përgjithësi, duhet veprime më të mëdha, duhet punë më e madhe, sepse problemet janë shumë më, janë nevojat shumë imediate me cilat ballafaqohen qytetarët Kosovës, qoftë votuesit e lëvizjeve vendosje, qoftë votuesit e Partisë Demokratike, Lëvizjes Demokratike ose Aleancës, për shkak që jemi në një situatë ku bota po kalon në kriza të mëdha. E Kosova, si vend përveç krizave që e afektojnë atë pjesën tjetër botës, i ka dhe problemet e veta, e para sa i përket dialogut me Serbinë dhe marrëdhënieve me shtetin fqin, po edhe rruga përpara drejt integrimit evropian, domeni i sigurisë edhe çështën më e rëndësishme sa i përket me është ta quaj ashtu jeta socioekonomike e vendit, për shkak që çdo ditë ajo po sfidohet më shumë. Çmimet, veprimet tjera e tjera. Po, natyrisht janë probleme që duhet të adresohen nga institucionet, do të ketë 2-3 ndryshime ose 4 në emrat e kabinetit qeveritar, me gjas ata që kanë akuzat të ngritura në këtë rast zonja Hajdari, nuk do jetë e propozuar, ka informacione që dhe zonja Arbrije Negallë që Ministri e Arsimit e kaluar nuk do të jetë për shkak që me siguri kryeministri në detyrë Kurti mendon që duhet ketë një freski në digaster, pastaj nuk do ta kemi ministrin e bujqësisë për shkak zoti Faton Peci tashmë është kryetari i Mitrovicës, do të ketë disa lëvizje për të cilat vendos dhe mendon mandatari zoti Kurti. Por që në fakt një risi zotri Garmizaj është që do të jenë 19 ministri. Pra i ka bërë disa ndarje. Po, janë disa ndarje që nga propozimi i kaluar janë vrejt tek në atë drejtim. Tashi si ka pa ky në aspektin programor sektorial si do të funksionojnë, unë besoj që sigurisht do të ketë 2-3 ose 4 fytyra treja që do t'i besohen detyrat ministrore, për shembull emri Besnik Bislimit nuk do të jetë më si zëvendës as ministër, pastaj emri Libur Naliut nuk do të jetë për shkak që ai dha dorëçe. Ka marrë detyrë të rinë në portin e Durrësit, kështu që do të kemi lëvizje treja. Glaukon Juvca si figura numër 2 e lëvizjeve vendosje është orientuar në Ministrinë e Jashtme, kështu që kemi ca lëvizje që pritet të ndodhin, po mund të ketë edhe befasi. Cilat mund të jenë ato befasi? Nuk mund t'i parashikoj tash, për shkak që zoti Kurti